Mirë të ndëruar shikues, në këta hapsir të intervistës do të diskutojmë gjërësisht me Zotin Gerti Shellaj, ekspert për gjykatat, në lidhje me atë çfarë ka pasuar ditën e sotme me kryegjyqtaren e Elbasanit. Me mbrëma, mirë se erdhët. Mirë se u gjeta. Zoti Shella, pa diskutim që rrjeti I ditës së sotme, gjitha mediat, portalet, audiovizive kanë publikuar video të rrjetit TikTok të kryegjyqtares Elbasanit. Si shohim këtë në pikpamjen ku është një person publik dhe së dyti dhe më rëndësishmja përfaqëson një nga sistemet e drejtësisë? Sigurisht, edhe për shkak të pikërisht kësaj cilësie të fundit ku gjykatat, siç ne e dimë dhe gjyqtari në mënyrë të veçantë, jep vendime në emër të Republikës, pa diskutim që reaksioni që video ka shkaktuar, qoftë në media fillimisht, qysh dihem madje, qoftë edhe sot me jehonën që ajo mori në përmasën që dhe pritej, mendoj që reagimi I opinionit publik ka qenë I shëndetshëm, reagimi I institucioneve të drejtësisë, përfshirë Ministrinë e Drejtësisë me reagimin që sapo ju anoncuat, ka qenë në lartësinë e situatës dhe nga ana tjetër do të vlerësoje që dhe reagimi I gjyqtares ka qenë në një pjesë të reagimit që ja ka shpërndar sot, një pranim faji, unë lexoj si një pranim faji në masën që ajo kërkon një lloj mirë kuptimi për shkak të rrethanës së saj ose gjendjes civile me si nën me dy fëmijë dhe ku kërkon që të provojë veten e vet në raport me këtë çështje. Por nga ana tjetër, e vërteta e cila në këtë rast vetëm pak këtu Gerti pa vijuar. Mëtej, pranim faji, por ndërkohë nëse ju e keni interpretuar ashtu, nga ana tjetër duke sikur kishte tendencën t'u avinte të tjerëve fajin për daljen e këtyre videove, pasi kanë patur qëllim për ta përbaltur. Pra një, po themi, thelbi i mesazhit të saj ishte edhe ky aspekt. Përbaltja apo jo, unë mendoj që barometri I vërtet është mënyra se si publiku dhe media, e cila në Shqipëri bazohet mbi parimin e pluralitetit, e ka komentuar ngjarjen. Dhe unë nuk shoh diferenca në mënyrën se si publiku ka ndarë perceptimet e veta, dhe këtu kam parasysh mënyrën se si është komentuar në rrjetin social, Facebook, apo në rrjetet tjera sociale, çështja në fjalë. Pra, nuk është vështirë të gjesh mbështetës të qoftë pretendimeve, qoftë edhe të performancës, se më përdor të fjalë, të kryegjyqtares Elbasanit, por nga ana tjetër, këtu nëse përfshin mediat në tërsinë e tyre, por dhe institucionet përgjegjëse, duket sikur nuk ka mendime që kundërshtojnë perceptimin e përgjithshëm. Pra, janë disa video që kanë bërë përshtypje për shkak të rrethanës dhe më lejoni të rendis disa prej tyre, që nëse nga njëra anë dhe këtu vetë edhe organizata që unë drejtoj dhe përfaqësoj, ka advokuar një lloj shqetësimi të gjyqtarëve që ashtu të mbetur të pakët për shkak të procesit të vettingut, ka një ngarkesë më të madhe se sa disa vite më përpara, kur shikoni një gjyqtare tërsisht relaksuar, e cila merr ascensorin gati-gati me një skenar të para përgatitur light, ku dikush e pret aty tek sa hapet dera ascensorit, nuk do habiteshe që video e parë të mos ke dalë mirë, pra dubli parë, edhe t'jetë bërë dhe një dubli dytë, pra thjesht po fantazojmë në këtë pikë, por një sfilatë ose një kuazi sfilatë e relaksuar për të hyrë mandej në zyrën e kryetarit të gjykatës, për të, si thua, ndërtuar në këtë mënyrë një hobi të papërshtatshëm. Pra, kjo është një sjellje institucionale e papërshtatshme, për aq sa duket. Nga ana tjetër, lidhur me pretendimin që dikush mund ketë marrë, ti ketë montuar e tjera e tjera, kjo duket se nuk është përgjinishtruar, pra përgjinishtrimi kryetares gjykatës Elbasanit, tashmë të pezulluar, nuk ka të bëjë shumë me faktin që dikush mund ketë montuar videot dhe ti ketë prezantuar pa konsentin e saj në rrjetet sociale, sesa me atë që janë marrë këto video për t'u hedhur në domenin e qarkullimit të lirë publik për mes rrjeteve sociale. Pra, videot janë bërë. Ndër ato video që janë shfaqur, unë do të veçoja në qëpëse me lejoni, videot që janë në makinën e saj, e cila bëmë shtypje se është një makinë shtrenjtë, nuk po flasë këtu për shijet muzikore të personajit në fjallë. Po ka dhe një ironi, Shella, sepse dhe shijet muzikore, nëse kemi parasysh është kryegjyqtarja e Elbasanit, se Elbasani është një nga qytetet e nxehta sa I përket përplasjeve të ndryshme që vinë në raport me kundërshtarët e rivalët e bandave të
ndryshme si rrjedhoje trafikut lëndë dhe narkotike e të tjerë, ne e njohim pra edhe në këtë aspekt. Nuk është e thënë që duhet jetë me patjetër një po themi gjyqtar nga këta klasikët që përgjithsisht kanë haruar prej 20 vitesh të qeshin në jetën e tyre private. Pra, por ajo që do vi më një herë tek pyetja juaj, por vetëm të ndaj ose të diferencoj të paktën në vlerësimin tim, videot në makinë, që mund të konsiderohet në dimensionin e saj privat, ku bëjmë përshtypje disa gjëra, pra markat e shtrenjta, makina, gati-gati, pra pyetja lind vetiu, një magistrate që ka pak vite në karrierë, me një makinë që në pamje të parë, më lejoni të jemi kujdesshëm në këtë diskutim që ndajmë së bashku, duket vërtet një makinë, të thosha pa hezitim, luksoze. Do të ndaja gjithsesi këtë grup videosh në raport me videon që dikush e pret teksa ngjitet në korridorin e gjykatës për të futur në zyrën e saj, për të bërë atë ecje që tani më është komentuar shumë. Unë mendoj që është një sjellje papërshtatshme, ka aty shkelje të kodit të etikës, ka aty shkelje të pritshmërive të publikut, ka aty, nëse doni mendimin tim, edhe një lloj përdorimi të burimeve, pra të si thua të asaj që nuk është e saj. Gjykata nuk është e kryetarit gjykatës, nuk është e gjyqtarëve, nuk është administratorëve të gjykatës. Është e publikut, sepse është një institucion publik, dhe këtu implikohet një proces delikat që ka të bëjë vetëm me gjyqtarët. Këta të fundit kanë të drejtën të marrin vendime në emër të Republikës. Pra vendimi gjyqësor që ata japin, jepet në emër të Republikës. Dhe ajo që ju me të drejtë konstatoni, duke qenë edhe njëkohësisht kryetar e dhomës penale të gjykatës, bën përshtypje. Realisht bën përshtypje. Unë realisht jo aq shumë ndihem i surprizuar për shkak të rrethanës që kryetari i gjykatës bën një sfilatë me veten e saj nëse doni, pra nuk ka ndonjë problem, apo me stafin e saj të ngushtë apo jo nuk di ta them, sesa me atë që në perceptimin publik gjyqtarët kanë gjithsesi një tenur apo kanë një mënyrë të sjellurit të caktuar. Janë një grup profesional, jo më shumë se sa 350 kemi aktualisht gjyqtarë në Shqipëri, dhe sigurisht për përshtypje fakti që gjykatën e Elbasanit e situash e administron në kuptimin si kryetare e ad hoc apo e caktuar, një vajzë kaq e re, mua më duk një vajzë e re në mosh, pavarësisht se nënë e dy fëmijëve, në një kohë që përgjithsisht besimi i gjykatave asociohet me gjyqtarë të cilët bashkë me sjelljen e tyre, sigurisht kanë përvojën e duhur për të menaxhuar një gjykatë. Kjo më ka bërë përshtypje të veçantë. Ka një sër pikpyetje, Shella, dhe pa diskutim duket sikur kolepsen me njëra tjetrën. Për shembull, u desh një video e TikTokut, u deshën pikërisht këto rrjete sociale që të merret një masë e menjëhershme nga ILD. Ndërsa thirrjes më pashme të ministres Etilde Gjonaj për ta pezulluar dhe për të nisur një proces verifikimi hetimi për këtë gjyqtare, pasi ka liruar Viktor Ymerin, nuk janë marrë në referencë dhe nuk ka patur një reagim. Ose më saktë, ne publikisht nuk kemi një të dhënë se çfarë kryesisht është nisur për atë çështje. Ndërsa një video në rrjetet sociale, duke përdorur institucionin pa diskutim, është po themi një nga skandalet të rëndësishme sepse është institucioni i drejtësisë, duke përdorur këtë institucion bëhet menjëherë iniciativ për të marrë ndërveprime të këtyre institucioneve më të larta se sa vetë gjykata e Elbasanit. Matilda, të falenderoj shumë për pyetjen dhe për të parashtrim, pasi unë do doja realisht të ndaleshim në diskutimin e kësaj përmase të skandalit. Pra, bijem dakord që kryegjyqtarja është një viktimë e vanitetit vet apo e rrjeteve sociale, quheni si doni, por nga ana tjetër, rasti në fjalë është i atill që një skandal në rrjetet sociale, pra një sfilim në korridorin e zyrës, pra në korridorin e gjykatës për shkuar në zyrë, krijon më shumë shkak për të ngritur në këmbë institucionet, se sa një vendimi gabuar, apo lirimi nga burgu, si që mund të prezumojmë që Ministri i Drejtësisë ka pasur të drejtë, ka qenë legitimuar të shfaqë një shqetësim institucional mbi këtë çështje, apo dhe të tjera vendime të cilat ne nuk i dim. Pra, kemi prekur në një kuptim atë, pra, nga si përfajsoria, sepse këto janë çështje si përfajsore. Në thelb nuk i është, pra gjyqtari bën faj profesional nëse i hyn dikujt në hak dhe jo nëse bëhet viktimë apo bën një autogol dhe i ndodh një aksident për shkak të vanitetit në profesion. Pra, problemi vërtet
që ne dashur pa dashur duhet fillojmë ta hulumtojmë dhe le të mobilizojmë të gjithë realisht mbi atë që përbën shqetësim real, është kualiteti I vendimeve të trupës gjyqësore. Gjyqtarët marrin vendime çdo ditë. Keni dëgjuar ju për përjashtoj raste të veçanta kur një kriminal po themi që mund të jetë dënuar me vendime të rënda pa pritur e gjen veten mes njerëzve të lirë duke rimar jetën e vet aty ku ka qenë ndërprer, që të ketë diskutim lidhur me mungesën e cilësisë së vendimeve, lidhur me mënyrën se si e performojnë detyrën, lidhur me mënyrën se sa ngarkesë mbajnë kur ne e dimë që qytetarët presin dyerve të gjykatave. Thënë të gjitha këto, kam përshtypjen që ne të gjithë kemi rënë viktimë e diskutimit sipërfaqësor edhe këtë herë. Pra pam një gjyqtare që ngjan, nëse nuk do na thoshte njëri, me një velin apo me një modele shumë të mirë nëse doni, por në momentin që mësuam që ishte edhe gjyqtare, kjo na bëri përshtypje. Ndërkohë, jam I bindur, nëse do të ishte folur lidhur me disa vendime të disa gjyqtarëve, kam frikë se nuk do të kishte patur apo nuk do ishte mundur të mblidhe një vëmendje mediatike kaq e madhe sikurse u gjenerua në këtë rast. Dhe kjo duhet na prekupoj, duhet na shqetësoj. Duket sikur gjykatat, vlerësimi I vendimeve gjyqësore, se në fund të ditës çfarë bën gjyqtari? Gjyqtari administron një procedurë gjyqësore dhe jep vendime mbi çështje që kanë të bëjnë ose konflikt me ligjin, kur janë individ me probleme penale, ose kur kanë konfliktet palët me njëra tjetrën që janë çështje civile dhe kur individi ka konflikt me shtetin që janë çështje situatë civile administrative. Për te I kësaj, gjyqtari është njëri si gjithë të tjerët, pra ka familjen e vetë, rrit fëmijët, ka hobin e vetë, e kështu me radhë. Pa tjetër, nuk ja censuron as kush këtë se çfarë bën jashtë institucionit dhe jashtë profesionit të tij. Çfarë duhet na bëj përshtypje? Çfarë shqetëson edhe bën përshtypje, është pikërisht kur përdoret institucioni, sidomos për hobet. Më do më kështë bërë më shumë përshtypje në rastin e zonjës, pra Enkeleda Kapedani, nëse me procedimin e saj në kuptimin etik të fjalës, tani më që është nisur nga inspektori I lartë I drejtësisë, në sit të vendoseshin dhe vendimet e saj. Domethënë, kjo gjyqtare ka dhënë vendime, gjyqtari disponon, pra e ushtron profesionin përmes dhënjes vendimeve. Dhe unë realisht do të isha më I prirur të skandalizohesha nëse kësaj zonje të prezumuar në këtë fazë thjesht si një person që I ka ndodhur një aksident, ashtu nga vaniteti vet. Vendimet e saj do të ishin të gjitha të rrëzuara në apel. Ose vendimet e saj do të ishin të rrëzuara në apel për shkak të parregullsive të konstatuara, po themi në raport me interpretimin e ligjit apo në raport me çështjet të cilat vërtet ndajnë lirinë nga burgu I personit. Kjo për mua do të përfaqësonte skandal. Ky skrutinim që ne po I bëjmë një video të TikTokut duhet të na shërbejë për të nisur një skrutinim të vendimeve të gjyqtarëve, edhe të atyre që janë në pamje të parë serioz, që kanë një kujdes për të kuruar jetën e tyre personale në kuptimin e mos daljes në mënyrë të pakujdesshme në domenin publik me video të çfarë do lloj natyre. Pasi, në të kundërt, kjo do të ishte një histori konsumi dhe një histori nga e cila ne thjesht do të nënqeshnim një gjyqtare e cila humbet karrierën e vetë, sepse duket sikur projeksioni është I tillë tani më, për shkak të vanitetit dhe për shkak të pakujdesisë, pra një gjyqtare e cila kërkon të filmoj me patjetër veten se si hyn dhe ulet në zyrën e kryetarit. Dhe nga ana tjetër, ndoshta kjo do të na lërë të pakënaqur ose më saktë të themi të pandjeshëm ndaj problemit real të gjykatave. Vendimeve të cilat, pra tek vendimet është problemi I vërtetë të gjykatave. Tek vendimet cënohet besimi I publikut dhe gjyqësorit, jo tek robat firmato apo tek sfilatat për të shkuar në zyrë. Kështu që më mirë që gjërat u pan, më mirë që të gjithë kemi një mendim kritik dhe besoj se nuk, pra duhet jenë shumë të pakët ata që si thua advokojnë dhe mbrojnë gjyqtare në këtë fazë, por duhet të fillojmë të jemi më të, si thua, të skrutinojmë realisht produktin profesional të tyre dhe jo sipërfaqen e tyre. Shella, do doja pikërisht edhe për këtë rast të ndaleshim bashkë edhe në një tjetër moment. U krijua perceptimi dhe ideja që miti I femrës apo femra është më pak e kompromentueshme, por është edhe po aq strikte dhe profesionale në atë që ndërmerr. Pa diskutim, rasti I zonjës Kapedani, I kryegjyqtares Elbasanit nuk
do të thotë që përgjithson të gjitha femrat karrieriste dhe të zonja në profesionin e tyre dhe pa dashur kurse si të baltosin punën e tyre, por gjithsesi ishte krijuar një perceptim i tillë. Ju keni shumë të drejtë. Është një perceptim i cili mbështetet edhe në fakte, pasi në trupën gjyqësore të Republikës së Shqipërisë, përqindja më e madhe e gjyqtarëve i takon gjenderit femër, krahasimisht me gjyqtarët e gjenderit mashkull. Dhe premisa ku vendosen përgjithsisht edhe politikat e promovimit gjender, qëndron në një pjesë të konsiderueshme tek pohimi që gratë, zonjat, nënat, motrat janë më pak të prirura për të qenë të shkujdesura, të korruptueshme nëse doni, dhe sidomos në sistemin e drejtësisë, dhe madje aty ku nuk ka prezencë të tyre, përgjithsisht vetë ato që advokojnë çështjen feministe, pretendojnë që pikërisht sepse disa sektorë të pushtetit që janë të mbipopulluar me burra janë për këtë arsye të korruptuar, ata nuk i duan këto pranë, sepse në këtë mënyrë ju prishet, si të thuash, ajo radha e punëve apo e korrupsionit. Faktet e fundit kanë provuar që kjo premisë duhet marrë gjithashtu me rezervë. Pasi, shkujdesja, mungesa etikës, po nëse doni edhe çështje që kanë të bëjnë me korrupsionin, dhe unë këtu kujtoj edhe rastin e gjyqtares së gjykatës së rrethit Kruj, e cila përpara 2-3 muajsh ka qenë ajo protagoniste me disa vendime të konsideruara skandaloze dhe të lirimit të burgosurve me dënime shumë të rënda penale, shtyn të mendosh që shkujdesja për profesionin, mungesa etikës, por dhe korrupsioni, nëse mund të avancojmë renditjen e argumentave, kanë dhe mund të prekin njësoj si gratë, ashtu dhe burrat, dhe në këtë pikë mund të bijem të qetë të paktën që gardianët për të imunizuar me aq sa është mundur sistemin, janë media, publiku, opinioni i shëndetshëm publik nëse doni, më shumë se sa vetë ata që janë protagonist të pushtetit, qoftë kryegjysor, qoftë politike, kështu me radhë. Thënë të gjitha këto, mendoj që duke ndjekur dhe komentet edhe të protagonistëve të mendimit feminist që ka shoqëria jonë, ka një distancim, pra nuk kam parë një mbrojtje qoftë edhe bazuar mbi argumentat sforcuar, në qoftë se mund të apërdorim të fjalë, që letë kuptosh që pikës pari perceptimi është koherent dhe pikës dyti ka pak për t'i pretenduar kauzës feministe në rastin konkret dhe unë mendoj dhe në tërsin e vetë. Gjithse cili është përgjegjës për para vetës vetë dhe gjithse cili është i riskuar njësoj, sidomos kur ushtron funksione publike me rëndësi, për të qënë edhe i korruptuar. Pra, nuk është gardian ose nuk është garanci nëse dikush është një burr apo një grua në një funksion publik ku korrupsioni është gjithashtu një risk më vete, se sa në fakt është ose karakteri i vetë personit, ose mekanizmat që garantojnë kontrolin e personit në fjalë. Kështu që duhet... Tek mekanizmat që kontrolojnë personin në fjalë, se dëmus tek sa bëhet fjalë për një sistem drejtësie të pastruar tashmë në përmjet të reformës në drejtësi dhe vetingut të prokurorve dhe gjyqtarve. Pastruar dhe pak të tullatur. Do të thotë që nuk është reflektuar si ç'duhet ky pastrim? Bën përshtypje sepse zonja. Nëse marrim të dyja rastet, pra edhe të fushkrujës, edhe të zonjës Kapedani në Elbasan, po edhe raste edhe tipologjitë të tjera. Rasti fushkrujës ishte në proces vetingu dhe madje ka patur dhe analiza në media që priteshe një vendim në disfavor të saj. Ndërkohë që rasti në fjalë nuk i është nështruar vetingut, është befasi për shkak se është prurje e re e shkollës magistraturës. Dhe si e tillë, jemi duke folur për një gjenerat të gjyqtarve të cilët janë më mirë të shkolluar dhe ku është hedhur basti i madh që këta do të menaxhojnë sistemin e ri të drejtësisë. Prandaj situata është dekurajuese. Është dekurajuese për shkak se tani më nuk dim nëse është, po themi, një brez më i stazhonuar apo më me përvojë ai që ka performancën më të mirë, apo domosdoshmërisht është brezëri. Dhe në qoftë se më lejoni ta vazhdoj më tutje procesin, apo si thua, linjën e arsyetimit, një shqetësim vete që na prekupon, të paktën nga në termat e vicencës gjyqësore, është që nga sot apo nga nesër ndoshta, gjykata e Elbasanit, përpos vetingut që ka bërë të veten, do të ketë një gjyqtare më pak, e cila është në këtë rast e përjashtuar, nëse mund të përdorim fjalën, nga sistemi për shkak të vanitetit të vet asaj. Po.
Dhe këto nuk janë lajme të mira. Në të gjitha kuptimet këto nuk janë lajme të mira. Është koha në fakt që për trupën gjyqësore dhe për magistratët. Pse, që ta sqarojmë, ndoshta është e nevojshme qoftë edhe për qytetarët, çfarë vende kuptojnë? Gjykatat në Shqipëri kanë tashmë dhe vuajnë në mënyrë kronike mungesën e trupës gjyqësore, pra nëse vetingu nisën në vitin 2018 dhe u duk sikur në një moment do të, si të thuash, pastroheshin gjyqtar me probleme në raport me pasuritë e tyre apo me çështjet e tyre profesionale. Ne jemi në vitin 2021 dhe është provuar të paktën në vlerësimin ton që Shqipëria nuk ka ende aq gjyqtar sa për të plotësuar vendet vakant të gjykatave anë mban vendit. Kjo është një minus në kuptimin që janë tani më pak gjyqtar që duhet përballin ndoshta të njëjtin volum apo volum të shtuar të çështjeve të cilat paraqiten çdo ditë në dyert e gjykatave. Dhe nëse deri dje kemi diskutuar me tone kritike dhe për vetingun i cili nuk pasoheshe nga prurje në sistem, për vendet që liheshin bosh, tani më kemi dhe gjyqtar të cilët për fajt të tyre, as për fajt vetingut, as për fajt sistemit, e gjenë veten papritur në kushtet të atilla që bëhet e vështirë të ushtrojnë më tej profesionin, dhe në fund të ditës, ata pak gjyqtar, sa mund të jenë aty 5 apo 6 gjyqtar që ka gjykata e Elbasanit, nga nesër do të jenë vetëm 4, që do të thotë që do duhet të mendohet në këtë mënyrë, pra është një vakancë e re që sapo ka lindur, kur ne në fakt nuk kemi mbushur as çerekun e vakancave të krijuara në këto 2 vite. Për djenin tuaj, janë disa fakte interesante, të gjitha gjykatat e Shqipërisë në mënyrë të përmbledhur, mund t'ju them që janë nën gjysmën e kapacitetit të tyre. Për shembull, gjykatat e faktit me ligjet e reja të reformës nuk mund të jenë, pra nuk mund të ketë gjykatë rrethi apo gjykatë shkallës së parë me më pak se 7 gjyqtarë në Republikën e Shqipërisë. Pothuajse të gjitha këto gjykata me përjashtim të Tiranës, Durrësit dhe Vlorës janë nën nivelin që ligji parashikon. Nuk mund të ketë gjykatë apeli me më pak se sa 13 gjyqtarë në Republikën e Shqipërisë. Që do të thotë që unë mund t'ju them, mund t'ju sjell shifra që gjykata e apelit të Tiranës, në organikën e të cilës janë të miratuar 31 gjyqtarë për të punuar, dhe sigurisht ky është baseni më i madh që mbledh çështjet e apeluara në Republikën e Shqipërisë, është sot me vetëm 9 gjyqtarë. Pra, dhe gjykata e apelit më e madhja historikisht në Shqipëri, nga 13 që duhet kishte në respekt të ligjeve të reformës, për shkak të vetingut dhe për shkak të mungesës së gjyqtarëve zënësues, ka zbritur tani më në vetëm 9 persona. Kështu janë gjykatat administrative, pa folur për gjykatën e lartë, e cila në fillim me 3, tashmë me 7 nga 19 që duhet ketë, e për gjykatën kushtetuese. Pra, një humbje e pa domosdoshme dhe një sfilat absolutisht e pa domosdoshme kjo e gjyqtares Elbasanit. Shella, faleminderit që ishit me mua në studio. Sigurisht ne do të rikthejmë sërish bisedën së bashku për të bërë një analizë më të detajuar ndoshta për mungesat që kanë gjykatat e apeleve shkallës parë apo edhe dosje voluminoze që presin të shqyrtohen. Do t'ju sjell të dhënat dorës parë dhe që kanë shumë interes publik për t'i analizuar. Faleminderit.